A lejot që ti këndosh dikujt surët në përmjet fotos, sepse kam pa tjetër. Jo, nuk ekziston kjo në islam. Prandaj dhe unë kam thonë dhe erë tjetër, nëse dikush thot sil foton që ti këndoj, është nona. Ky është nona, është duke të fut nenin 36, që është neni i mashtrimit. Pra është duke të bërë gropon, për thot sil foton ta këndoj, ky është duke të punu me nenin 36, që është neni i mashtrimit dhe i groposjes. Thjesht po të merë lekët, edhe të majtë e jotja, thot populli jonë, i dashër.